статутът за демокрацист. Декларат би проват ерея, че фактойн вепринтарин криминале тът калзурит Ардиан Варани. Сот дуа ту информой juve dhe gjithë institucionet vendase dhe ndërkombëtare mbi faktet e reja të dalën dritë mbi veprimtarin kriminale të të kallëzuarit Ardian Dvorani gjatë kryesimit të Këshillit të Emërimit në Drejtësi për vitin 2019. Prej sot po përgatitet dhe do depozitohet një shtesë në kallëzimin penal që kam depozituar në muajin nëntor 2019 për këtë shtetas. Jo vetëm për të thelluar hetimin penal ndaj tij, për veprat penale që ka konsumuar dhe pasojat e të cilave po i vuan ende sistemi i drejtësisë për shkak të mosplotësimit të kuorumit të gjykatës kushtetuese, por edhe sepse të kallëzuarit Ardian Dvorani duhet të ndalohet me njëherë ushtrimi i veprimtarisë kriminale përmes shpërdorimit të funksionit publik me qëllimin e pastër të nxitur nga presioni politik për kapjen e gjykatës kushtetuese. Të kallëzuarit Ardian Dvorani duhet të ndalohet me njëherë veprimtaria organizuar kriminale për vonimin e procesit plotësimit të kësaj gjykate me qëllim që vendin e fundit vakant në të tjaruaj vetes. Sot jam këtu para jush për të treguar sa larg shkon koordinimi mafios për kapjen e drejtësisë, kur kryetari i kuvendit me shkresën me numër protokolli 3973 datë 8 nëndor 2019 i drejtohet kryetarit të KED-s duke i kërkuar informacion mbi ecurinë e procesit të emërimit zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Dhe kur i kallëzuari Ardian Dvorani, që lihet ende i lirë të ushtrojë funksion publik, brenda ditës dhe brenda pak orëve i përgjigjet kërkesës së kryetarit të kuvendit me shkresën me numër protokolli 716/1 datë 8 nëndor 2019, duke keq informuar dhe fshehur informacionin mbi vullnetin e shprehur dhe të administruar shkresërisë të Presidentit të Republikës për ushtrimin e kompetencave të tij në emërimin e anëtarit të gjykatës kushtetuese sipas vakancës së shpallur që i takonte Presidentit. Dhe kur në cilësinë e tij personale, pra zoti Dvorani, pa zhvilluar asnjë mbledhje të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, pa patur kompetencën ligjore të përgjigjet për çështje të tilla, dhe aq më pak të kryej interpretimeve të ligjit dhe të kushtetutës, konstaton si tiet vet organi i emërtesës, pra si tiet vet Presidenti i Republikës, zgjedhjen e një antarit të gjykatës kushtetuese. Nëpërmjet këtij komunikimi shkresor, i kallëzuari Ardian Dvorani, pas që kompetencë të shprehur në kushtetutë apo ligj, dhe duke mashtruar opinionin vendas dhe atë ndërkombëtar, ka shtrëmbëruar faktet dhe ka abuzuar me detyrën me qëllim të qartë që në bashkëpunim me kuvendin t'i rëmbenin Presidentit të Republikës kompetencën për emërimin e anëtarit të gjykatës kushtetuese që sipas kushtetutës i takonte Presidentit. I kallëzuari Ardian Dvorani, që ushtron ende funksionin e kryetarit të KED-s, duhet i përgjigjet tashmë spakut se pse nuk thirri Këshillin e Emërimeve në Drejtësi të shqyrtonte dhe të shprehej për shkresën e kryetarit të kuvendit të Republikës së Shqipërisë. A është në kompetencën e tij që të përcaktoj vullnetin e të gjithë këshillit, duke e përfaqësuar në marrëdhënie me të tretët, pa marrë autorizimin e anëtarëve të këtij këshilli? Me kë bashkëpunoi apo kush e urdhëroi që të përgatiste, nënshkruante dhe përcillte në një kohë rekord, brenda pak orësh, një përgjigje në shkelje të rëndë, jo vetëm të kushtetuesit dhe të ligjit, po dhe të çdo të drejte dhe detyrimi nën përgjegjësinë e tij vetjake dhe